بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم صمت إن شاء الله دو فلاسم براتس سي محمد صلى الله عليه وسلم أشت شمبل برتجيث مسلمان جثشتو أدى شوكة بأمير صلى الله عليه وسلم سي e kanë ndjek Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Lidhur me këtë, Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ila akhir al-aya." Me të vërtet në të dërguarin pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ju keni shembullin më të bukur. Këtu nuk është fjala vetëm në aspektin fetar, shembulli më i bukur, do më thonë, vetëm në namaz ne Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të ndjekim, dhe se shembulli më i bukur është vetëm në aspektin e namazit apo ibadeteve të ndjekim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fjala këtu është se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në të gjitha aspektet është shembulli më i bukur. Qoftë në aspektin shoqëror, politik, ekonomik, social, në të gjitha aspektet, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli më i mirë për ne. Po, lirisht mund të themi se kjo mund t'i përfshin edhe është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shembulli më i mirë edhe për jo besimtarët. Pasi që Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor të gjithë e dini atë ajetin ku thotë Allahu xhaleshanuhu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dhe ti o Muhammed nuk të kemi dërguar ti përveç se mëshirë për të gjithë njerëzimin. Pra jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, veprat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, qëndrimet e pejgamberit alaihi wasallam, të gjitha ata janë shembull më i bukur për muslimanët dhe për të gjithë, lirisht mund të themi për të gjithë njerëzimin. Prandaj ne hasim që disa dietar, qofshin ato sociolog apo psikolog apo pa marr parasysh, që të ndjekin apo të dalen me rezultatet e tyre, me përfundimet e tyre që përputhen me ajetet dhe me hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në hulumtimet që i bëjnë ata. Pra, në fillim, ta pasqyrojmë disa momente, të jetës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se si Muhammedi alaihi wasallam ka qenë dhe është shembull për të gjithë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në të gjitha aspektet, si që e përmendëm, edhe në aspektin moral, ka qenë shembull. Madje edhe ata të cilët nuk e kanë dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e kanë besuar, edhe ata e kanë marrë si shembull pejgamberin alaihi wasallam. Ende Muhammedi alaihi wasallam pa më u bë pejgamber, Allahu xhaleshanuhu e ka përgatitur Muhammedin alayhis salam për një mesazh, të tillë. Për një mision, nuk dua të them, po për një detyrë të tillë. Të gjithë e dini se kur arabët kishin rënë në konflikt, a Muhammedi alayhis salam ende nuk ishte i dërguar atëherë, kishin rënë në konflikt se gurin e zi të qabës ku të vëndojnë. Edhe aq erdh puna që sa që ata të përleshen mes veti fiset. Pse? Nderi i jetë ati fis i cili e vëndon gurin e zi në qabë. Edhe prandaj ata nuk dishin se si të zgjidhin. Por, kur Muhammedi edhe prun një vendim ata, më në fundë, thanë se ne do të përfundojmë në këtë mënyrë këtë gjë. Ai person i cili do të vinë
në këtë drejtim nesër i pari, si të thotë ai, ashtu të të veprojmë ne. Kur vin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur e shohan se Muhammedi alaihi wasallam, atër shka thonë të gjithë jemi në pajtim dhe të kënaqur se vin Muhammed Emini, Muhammedi Besnik. Do me thonë, edhe para pejgamberis, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembull. Shembull ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, shoqëria e merrin atë si besnik. Edhe të gjithë thanë, pa problem, si do të thotë ki, ne jina në dakord të gjithë. Muhammedi alaihi wasallam dha një propozim. Njeri i mençur, njeri do më thonë që se një cilësi prej cilësive të pejgamberis është që të jetë i mençur. Pejgamberi duhet të jetë talent. Muhammedi alayhi salatu wasallam tha nuk ka problem. Mozihi. Po si, ne të gjithë duam që të na jese nderi. Kush e ka vendosur do të thonë atë gurin e zi në qabe. Atër Muhammedi alayhi salatu wasallam tha, ma sillni një çarshaf, një pëlhur. Adhe, ato ja sollën. Muhammedi alayhi salatu wasallam e kapi gurin, adhe e vendoi në atë çarshafin. Pastaj, u tha, tani të gjithë ju që përfaqësoni fiset, të gjithë ju kap një çarshafin nga një hanë. Edhe të gjithë do të bani edhe do të vim ku duhet të vim në qabe. Të gjithë u habitin me një zgjidhje të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ishin të kënaqur me këta. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe para dërgesës e ti si pejgamber ka qenë shembull. Të mos flasëm se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe gjatë dërgesës ka qenë shembull, por tani më kur i vin dërgesa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë kanë edhe për obligim ta ndjekin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Këtu është edhe dallimi. Një karakteristik e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë se Muhammedi alaihi wasallam kur e ka thënë diçka, edhe atë e ka praktiku. Pra, kjo është një veçuri e Muhammedit alayhisatu sallam. Asnjëherë nuk ka preferu diçka që ai vetë nuk e praktikon. Madje, atë gjë që ai e ka preferu, është mundu që detyrën më të rëndë ai ta kryejë. Ja, për shembull, në një rast Muhammedi sallallahu alaihi wasallam del me shokët e tij, edhe përqendrohen në një vend. Muhammedi alaihi wasallam thot, u andan detyrat shokëve të vet. Thot, ti do ta bësh këtë punë, ti këtë punë, ti këtë punë, se do të qendrojnë në atë vendin, ndërsa unë do të shkoj të marr drun do të bash. A u kupton? Muhammedi alayhi sallam çka do të bëje? Pejgamberi i Allahut detyrën më të rëndë. Pra Muhammedi alayhi sallam prandaj është shembull. Shembull edhe në aspektin politik. Sikur për shembull dikush prej politikanëve tonë të ishte prej udhëheqësve tonë, çka do të thonte? Ti do të bësh këtë punë, ti këtë punë, ti këtë punë, ndërsa unë do të rri këto. A nuk është e vërtet kjo? Kjo, mëse e vërtet është. A ndërsa Muhammedi a.s. të kundër të ne ka bo, detyren që është më e rëndë, atja, ja ka dhonë vetës e vetë. A dhe, me të vërtet ka shku Muhammedi s.a.s. a dhe ka bajt dru. Ka bajt dru për Muhammedi s.a.s. A simbas aftësive që i ka pas diku që ka qenë ma i dobët, masa, i ka thonë të të rrishtë të zjarë i këtu.
nuk do të lëvizish. Po ashtu të përmendim edhe një rast tjetër, se si Muhammedi sallallahu alaihi wasallam atë që e ka fol, është mundu edhe në mënyrë të përpikt e ka përmbushur. I dërguari sallallahu alaihi wasallam në një luftë prej luftrave niset edhe gjatë rrugës ushtarët lodhen. Pasi që përgatitja e ushtarëve ka qenë e dobët, aq ka pas do të thon. Ushtria përgatitje. Do të thon nuk ka pas deve të mjaftueshme për tu hip deveve. Edhe Muhamedi alayhissalam e shef se ushtarët lodhën tepër, edhe çka bën? Thot ndale çto. Edhe i numron devet që i ka patur. Do më thonë, si me thonë tash veturat apo tanket apo po marë parasysh, qka tjenë? Mjetet për hipje. Edhe i numron. Bën një krasim sa ushtar ka, e thot ka dy vet duhet me ndrim. Se nuk duhet me hinë dërhak edhe kafshës. Me ndrim, do të hipim. Edhe qka bën? Si kur t'i shkon dikush prej neve, apo prej politikanve, apo prej funksionerve, ta në qka do t'i kishë bëj? A i do të thonë të, ka shof, e unë do t'a marrë këtë deve, matë mejrën. Mos e lodhje. Po, si du mos adha jo që ka shalë, që ka dhe më thonë, hipje të rahatshme, me mbulesë, normal ato nuk kanë qenë një lloj të gjitha. Po Muhamedi alayhis salam çka bën? Veten e vet në këtë rast e vlen në fund. Edhe çka bën? Thot ti në ndrim do të hipesh me ket, e cakton. Ndërsa ti me ket, ti me ket, ti me ket, ti me ket, ti me ket. Para mendoni edhe për veten e vet nuk e ka zgjedhë që edhe me dënjë shokun e vet të hipje. A ne për shembull kur shkojmë në ziaret dikunt në vizita çka bëjmë? E te hoç shembull te kjo rrap do t'hipish. Te dhe një rrap që është pak sma. Ose hoxha vet për shembull e zgjedhën thotë unë do hipit te kjo. Se sa nduroj ta të tjera. A e bëjmë një gjë të tillë? Pra, ndërsa Muhamedi dhe Resenam të kundërtën. Shqyqoni se qëfar dialogu është zhvillu mes Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe mes ati njeriu që me rath i ka taku që me Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të hypje, me ndrim. Jo se e ka zgjedh për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ska bo dalim mas pak. Kryesore, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka pas me dikë. Edhe për Amelia Lesnëm i thot hip të i pari. Një sahabiu, një shokë në vend. Edhaj thot oj dërgori Allahot. I ka rëzor ati. Muhammedi Lesnëm të heqe ki hipët. Thot oj dërgori Allahot. A bën që edhe në ndrimin tim ti të hipish. Por askush prej nesh nuk e ka prit që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ai ndoshta se ka prit në atë mënyrë që ti përgjigjet pejgamberit alaihi wasallam. I thot pejgamberit sa. Nëse e ke ti këtë se duash të bësh sevap, shpërblim, fitosh, edhe unë i gjatë të tillë dua më tepër se ti. Pra urdhë ti hip në radhën time kur e kam radhën unë. A nëse e ke, pra të se jom i dobet, jo, thot, elhamdulillah, jom i mundshëm. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në mënirë të përpikt, i ka zbatu fjalët e veta, kur i ka thonë, për shembull, se nuk duhet të ketë dallim, edhe nuk duhet të bëhet, do më thonë, do një mbashtrim, apo të ketë dikush për parësi më tepër.
Allahu Gjeleshanuhu vlerësimet si i bën në bazë të takvas. Në Kur'an thot Allahu Gjeleshanuhu, të gjithë e dini, inna akramakum indallahi atqakum. Më fisniku të Allahu është ai që më së tepërmi i frikohet Allahut. Ka adhuroj më tepër të Allahut. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, urdhro hip ti. A do të bënim ne dikush prej neve për shembull një gjatë të tillë. Mos flasëm kryetari i shtetit. Për shembull. Se më një aspekt tjetër, përveç asaj që ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pejgamber, ka qenë edhe udhëheqësi i muslimanëve politik. I të gjitha fushave ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, Muhammedi a.s. s'ka dyshim se të gjitha gjërat që i ka preferu, ata i ka zbatu për Ameri a.s. në jetën e ti. Të njëjtën shkollë e kanë marrë edhe shokët e Muhammedi s.a.s. duku bazunat, ku për Allahu Gjeleshanu thot, me të vërtet në të dërguarin, keni shembulin më të mirë, për të gjitha fushat e jetës, këto që janë nda lëndë fetare, apo lëndë egzakte, që ka u thonë për shembol, shkencore, këto janë ndarje të pa drejta. Ndërsa në gjeneratat e më hershme, për shembol, bas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në zhvillim, kur kanë qenë muslimant, në kohën e Mensurit për shembol, apo pa marë prasish në kohën e me vitëve, abasitve, edhe më vonë, që ka qenë? Ka qenë në nivel kjo. Nuk ka pas dhe më thonë kësa gjaja. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë atë që e ka fol, edhe e ka praktiku. Edhe shokët e ti të njëtën rrugë e kanë vazhdu. Të shofëm disa shembuj apo disa modele prej shokëve të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lidhur me këta. Pikë së pari e marëm Ebu Bekrin, shokun më të afër të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A dhe Muhammedi a.s. nuk e ka preferu të Ebu Bekrin për diçka tjetër, jashtë se me të vërtet ai e ka meritu më tepër. Ai e ka meritu më tepër. Sakrificat më të mëdhaja, ai ka dhënë. Pra, kush ka përparësi në diçka? Përparësi ka devotshmëria. Devotshmëria të Allahu fuqiplot. Këtu, unë mund të sjelli një pasqyrim nga jeta e Ebu Bekrit. Ebu Bekri, edhe pse ka qenë udhëheqësi muslimanëve, ai përsëri atë që e ka fol, është mundu që të praktikoje. A dhe është mundu sa më tepër që të jetë në gjurmët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ti ndjek gjurmët e Muhammedit alaihi wasallam. Ja të regohet se njëherë, duke qenë Ebu Bekri khalife, udhëheqësi të gjithë muslimanëve, gruaja e tij ka pas dëshirë të ha një ëmbëlsir, të cilën ëmbëlsir nuk ka mund të haj komandanti, familje komandantit, apo e kryetarit suprem të të gjithë muslimanëve. Andërsa, të qerët e kanë ngrënë, e kanë hëngërat. Aki jo. Edhe gruaja e tij i thot Ebu Bekrit, kam dëshirë të ha filan ëmbëlsirën. Ebu Bekri i thot, nga të ha, preka të ha matë kur ne nuk kemi mundësi të blejmat. Du të kemi parasysh se Ebu Bekri ka marë rok, normal kryetari i shtetit,
me rrogë prej shtetit, prej fondit shtetit. Por e ka marrë rrogën me racione, nuk është marrë në atë kohë rroga, kështu dhe më thënë mujore, po është marrë ditore me racione. Ka që i takon për një ditë, për shemë. A dha i thotë, po merë me grua, nuk kemi mundësi i të hamë, se nuk na dalën parët për me e blejat. Gruaja, si thonë, krejt intrigat i din, i shkon nërmen, thotë, nuk ka problem, unë do të mësoj ti se si të hamat. Po merë, thotë, tregoma. E thotë, për çdo ditë, ne thotë, do të ndajmë nga pak pre racionit që na takon ditor. Do të ndajmë nga pak. Kështu që, kur do të atë bëjmë shumën e duhur për të ble atë mbëlsiren, atër thot, dhe t'i japë paratun, edhe dhe t'shkuish dhe t'a blesh, dhe ha. E Bubekri i thot, mire pra, në regull, por e Bubekri i thot për diçka, tjetër mire. Edhe groja fillon t'i mle dhe ato, do më than, kursen, gjdo dit nga pak, kursen nga pak, edhe i ve, anash. Kur më bëhet shuma e caktuar për me e blejat, edhe i thot, sot është bëhë shuma e caktume për të ble, sa kushton një ambërsir e til, shko dhe ma ble. Atër e Bubekri thot, a, do me thonë, ne tepër e paskim racionin ditor. A e kuptoni? Ne tepër e paskim racionin ditor. A dhe preja dit e ka zvuglu shumën e racionit ditor për vetën e vetë, e ka zvuglu. Normal se një gjotë të tjilë nuk e ka ble. Pse ka thonë, a ka njërës të cilët nuk e hanë këtë? Me vërtet, ka njërës të cilët e hanë, por krejta e hanë, nuk e hanë. Pasi që nuk e hanë të gjithë, atër edhe mu me kumë takon të ha. Para mendoni, qëfar drejtësie ka pas. Edhe qëfar ndjekje të gjurmeve të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Të njëjtën gjë e ka bërë edhe Hazreti Omeri. Omeri, ai Omeri i cili ishte më herët shumë i vrazhë. I cili bënte gjëra të më thonë që nuk ishin në përputhje me parimet islame. Ka qenë edhe ma, si kryenalt ka qenë. Por, kure pranon islamin, atëherë a i shëndrohet në një Omer i cili paramendo ka qajt. Ka thonë, se kur dikush jenë anku të Hazreti Omeri, kanë thonë, ti shumë tepërve e kështë të rëngu. A dhe shkojnë i thonë, Omeri fillon të qaje. Edhe thotë, vëllaj, unë aqë e kumë liru, sa që kumë mëndu se tepër e kumë liru. Edhe thotë, prandaj ju duke të thotë se e kumë shtërgu. A dhe qanë, dhe më thonë se, ku me ditë, a i zbaton urdrat e Allahu Gjeleshanuhu në mënirë të duhur. Omeri ka qenë për atyre që ka thonë, edhe si kur një dele në San'a për shembull, më një ka Jemeni dikund, ta theje këmbën gjatë rrugës, thot unë e ndjej vetën përgjegjës për atë se nuk e kom regullu rrugën. Andaj, se nuk e ka regullu rrugën, a Omeri është kryetar. Prandaj, raste të tila me Omerin edhe ju keni ndëgju shpesh, por unë këtu do të vasjellja dhe një rast, ndoshta mu është ma i ri e rasti, maral e kina ndëgju, e cila të regon më të vërtet se sa i drejt ka qenë Omeri dhe sa është mundu që ti ndjekje gjurmët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Njëherë
Në kohën kur ka qenë Omeri, kryetari shtetit, dikush sjell tekstil prej ka Bahreini. Bahreinët e dini shtet është. Edhe e sjell, Omeri fillon vendos që t'u andaj muslimanve atë tekstilin, basë më shemull, apo tekstil për roba. Në rejtë. Omeri ka qeni gjatë. Do më thënë njeri me 7 të gjatë. I lartë ka qeni me 7. Ai, ndoshta do më thënë sa kur, diherë sa kur une. Do më thënë, tepër ka qeni gjatë. Edhe, paramendoni njerëzit sa interesant janë. Por Omeri më i përpikë ca ata. Edhe në imtësia e ka shiqu vetën e vetë. Normal, se i takon prej ati shtofit, të marrë edhe Omeri, saj ka qenë ai i cili kryetari shtetit, edhe kur ka shku, si thamë në shumë, dimdhët arne si që e përmendëm një natë ka pas. Në më dhe normal, se i takon edhe ati. Nuk ka pas. Në rejtë. Edhe kështu që kur del ditën e xhoma ta mbaj hutben Omeri e mban hutben edhe folën qohet një besimtar edhe i thot Omer ti nuk punon drejt thot qëfar liri e të shprehurit e mendimit. O. Ta është për shembull, ne lavdrohemi me atë se kemi të drejtë këtë ose qatë ose në pushtetet e perëndimit, dhe më thënë, liria e fjales është e garantuar, por ka që se kur kjo, jo. A kjo kur ka ndodhë? Mos bëjmë një krasim të ti, nuk mund të krasojmë. Nuk mund të asesi të krasojmë. Omeri shkaj ka thonë, a i ka thënë ulu? Jo. I thot urdhro dhe trego se pse. Ofro argumentin. Thot ti nuk vepron me të drejt sepse ti neve në ke dhonë shtof për shembull me metrat të caktuar a kurse për vetën tënde ke marrë di copa. Se ti thot, je shumë i gjatë. E për me i bon një partesha për këti shtofit, apo basmës, të duhet qka? Të duhet pa tjetër du më dhënë sa di vetë. Omeri di shka thot, thot, Abdulla, ku je gjarit vetë? Qëu edhe përgjigju këti, nuk folën vetë Omeri. Që më thote se dishkadit, kese dishim. Abdullahi do të thet, do të thota që duhet. Abdullahi qohët edhe thot. Unë thot atë hisën time, ja këmë dhonë babaj tim edhe i ka boni par petka. Para me ndoni. A ka këso drejtësi? A ka diku këso drejtësi? Kjo vetëm është një drejtësi e marur nga gjurëmët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për cilin e kanë marë prej ajetit kuranor ku Allahu Zëleshanu thot me të vërtet në të dërguarin keni shembulin më të bukur kretari shtetit dhe kretari shtetit pra e ka shembulin më të bukur të kush të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thash adhe i dini me Omerin ka rastet ndryshme para me ndoni që të da të regoja dhe një rast tjetër të cilin më pak e kina ndëgju thot një dit për e ditve Omeri me Abdurrahman bin Aufin ecin natën kur ecin duke ec natën vëzhgojnë shohën se kanë ardhë disa musafirë
Atëherë nuk ka pas hotele, po as hane nuk ka pas. Flitet dhe më thënë herët. Edhe qka pa Omeri, e thyrë edhe një shokun e vetë, edhe thot, ne thot sonte, do të bëjmë, do t'i ruim këto musafirët, këto beduinët, apo udhëtarët. Mos u ndodh diçka. Edhe paramendoni, Omeri deri në mëngjes bashkë me atë shokun e vetë kanë dhejtë atë. Jo, afër t'u pengoj, t'i pengoj ato. Ma larkë, por pa gjumë kanë dhejtë. Nuk ka fjetë, paramendoni, nuk ka fjetë, se e ndjen vetën e vetë se është përgjegjës me undodh atyre diçka. Përgjegjës. E ndjen vetën e vetë. Pra, ki ka qenë Omer bin Khattabi. Njëjtën gjë e ka vazhdua dhe kush. Këtu kur jene të Omeri, para mendoni, ka një rast Ebu Bekri me Omerin. Thot, Ebu Bekri ku ka qenë halife, ka pas prej buxhetit të shtetit, një gun, thona, edhe një tenxhere. Si një tenxhere, ashtu do më thonë, të cilën e ka përdor për shërbimet e ti, edhe ati është la, edhe petka ti ka la, edhe kretë, do më thonë, gjaja. O e Bubekri e ka përdor, para se me ndru jetë, Ebu Bekri thot t'ja dërgoni ati që do të vinë pas meje këtë. Para mendo, kur ja ka dërgu Omerit, ajo vesh më gati është hëngër kret gjatë përdorimit. Para mendo, është hëngër kret edhe ja ka ndorzu Omerit. Omeri kur e ka pa, para mendoj çfarë njerëz të devotshëm kanë qenë. Kur e ka pa atë, ka thonë, o Ebu Bekër, me të vërtet e ke ngarku Omerin me një gjanë shumë të rëndë. Para mendoj, dhe më thënë e ka pa se, ti ke qenë shumë e maneqi, e ke ruajt këtë. Pra edhe unë duhet një gjanë të tilë të bëjë. Para mendoj, dhe më thënë çfarë njerëz kanë qenë. Kalojmë te Hazreti Osmani. Osmani gjithashtu, edhe ai të njëjtën rrugë e ka ndjek. Tregohet se Hazreti Osmani, radiallahu anhu, ai ka qenë më i butë në natyrë. Më i butë ka qenë, edhe para mendo, por asë njëherë nuk është mundu që pushtetin apo autoritetin e ti të shfrytëzoj për interesat e veta. Asnjëherë. Tregohet se kur është çu Osmani radiallahu anhu të falë namaz nate. Qka kjo namaz nate? Cili prej nesh falë namaz nate? Ka di namaz nate dhe të hetë gjudë. Kanë dalim këto. Në maznate i thonë, rrit njërë vonë, për shembol, pa fjetë, edhe ka ora një, apo ma vonë, falësh. Kësa i thonë, ke falë natën. Andërsa të hëtë gjutë, i thonë, të bishë, të flenjsh, edhe pastaj, të zgjohësh për sëri. Ka një, dy, tre orë, për shembol. Kësa i thonë, të hëtë gjutë. Normal se kjo e ka vlerën më të madhë. Kur është shu të falje namaz, të hexhut për shemëll, dikush i ka thonë se natën në Medinë do njëherë bëhet ftohtë. Sidomos kur është stina e dimnit. Bëhet pak si ftohtë. Ata që kanë qenë në stinën e dimnit, në Medine e njofën këtë gjahë shumë mirë.
Në sabah, në namazin e sabahit, problemi është nuk mund dalësh, ashtu do më thonë, me ndonjë këmish të hollë. Duhet veshësh pak diçka. E natën, kur ka marrë abdes, Osmani, radiallahu anhu, dikush i ka thonë, po mërve, qohë, shërbetorin, edhe në qërbeje ti, pse nuk e zgjohet për gjumit, po ti i bën atë hazërlëkin, si me i thonë, përgatitjen për namaz, ujin, ketë, qatë, legenin, thot, ai është i caktum për ditën, kur jam unë si khalife, kur e ushtroj detyren, nuk është i caktum për punët e mija natën, që i bëj unë për hirtë Allahut fuqiplot. Pra unë nuk i ngatroj këto. Të njëjtën rrugë e ka vazhdua dhe Azati Aliu, kerramallahu wajha. Dikush mund të pyes, pse Azati Aliut, dikush mund të mendoje se ne dhe më thënë bëjmë dhe një farë diference me Azati Aliun, asë si, asë pak. Besimtarit nuk i lejohet një gjotë të tilë. Ne i duam të gjithë, por normal dhe më thënë, sikur që i reshtumë. Më tepër, ku e duam? Allahun fuqiplot. Pastaj, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, prej shokve të Muhammedin alaihi wasallam, Ebu Bekrin, pastaj Omerin, pastaj Othmanin, pastaj Aliun. Aliun e duam edhe si al i shtëpisë e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si i familjes e Muhammedin alaihi wasallam. Aliun kerramallahu wajha, pse i thona ne? I themi se si nderim dhe respekt të veçantë ndaj tij. Pse? Se kërëm Allahu vëgjhe do thot Allahu ja lartësoft apo ja bekoft fytyrën Aliut. Pse? Se Aliu është prej atyre të cilët asë njëherë seshde nuk u ka bo idhujve. Pse? Se ka pranu islamin si fëmi, prej fëmive i pari që ka pranu islamin kush është? Azati Aliu. Prej burave i pari që ka pranu islamin kush është? Ebu Bekër. Prej grave e para që ka pranu islamin kush është? Hatidja. A dhe kështu më radhë. Ebu Bekri e ka pru Hazreti Osmanin. Da vetë ka bo. A dhe ka pru, ka sjellë Hazreti Osmanin. A dhe kështu më radhë. Pra kur jemi të Hazreti Aliu, a dhe Hazreti Aliu në mënirë të përpikt i ka praktiku urdhat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Devotshmërinë e ka pas në kulm. Transmetohet se Aliu kerramallahu wajha ai një ditë prej ditëve ka hinë në xhami. Ka hinë në xhami. Edhe e lutën Allahun fuqiplot. Ne me të vërtet në mungon një gjë e tillë neve. Ne edhe me shku në xhami, kur shkojmë, nëse e shohëm se ka një 5 minuta, u shumë herët dhe ku marrë. Ama zemra nuk në bëhat asë si të himë brenda. Andërsa, qëndrimi në xhami është me vlerat mëdhaja. Ka do më thënë hadith që garantohet me hijen e arshi alas, e arshit, njeri u i cili e ka të lidhur zemrën e ti me xhamin. Ne s'na ipet për para ti. Shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur kanë shku në xhami, pa mundur është të rrin jashtë xhamisë dhe të bisedojnë. Edhe kështu do më thënë, mund të ndodhe njeriu, por hinë brenda në xhami, edhe lutet. Lutet. E kanë pa Aliun, kerramallahu wajhan, duke u falë, duke u lutë brenda në xhami, edhe duke thanë.
Ndërsa lotët e ti thotë rreshnin. Ai ndoshta ndonjëri pinave për shembull kur e përmend Allahun mund një di pika. Ashtu do të thon. Ka mundsi. Po dikujt edhe as pak mazalla, do të thon. Ai ka problem. Ai duhet ta ushtrojë veten e vet. A dhe duhet i bere mbas vetës e vetë. Ndërsa, Aliu thot i rreshnin, pandërpre, a dhe mjekra thot i zhlagur, a dhe ti thua se prej mjekrës ati sikur më rashi. Ne, dikush mund thot e te prove. Po e te prove se ne as një pik nuk në rrethë, pra ndaj. Me i thonë për shemë dhe ati dikun në Sahara, se ka shi, do më thonë, që bie 24 orë, ha? Apo nia, afta ndërpe, a i thotë e te prove. Ashtu, pse? Se nuk e ka përjetu një gjotë të tilë. Po, nuk e ka përjetu një gjotë të tilë. Edhe, thotë, gabimi. Edhe ne që ashtu, kina. Pra, i rreshnin sytë. Lotët. Edhe thonte, oj dunja, jo drejtu dunjas, a mua po më ekspozohesh? E kam dëshmitar Allahun fuqiplot se ti je e liruar pre meje e shkrorizuar, dhe më thonë, tre herë. Njeri u gruan kër e le tre herë, ajë nuk ka të drejtë, dhe më thonë, ta mare ma prapë. Pra, i thotë dunjas, se unë ti tre herë të kumë lëshu. Dhe më thonë, nuk të kom halal më unë ti. Para me doni, në shfarë gjendje kanë ardhë. Mund të thotë dikush, se vetëm këtobe kanë qenë, edhe tjerët jo, jo edhe shokët tjerë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A dhe ata, jenë mundua që në këtë rrugë të shkojnë. A dhe këtë rrugë të atrasojnë. A dhe e kanë trasu. Po a dhe mbas shokët të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Por a dhe ndoshta inshallah, a dhe në kohën tonë ka njerëz të tillë. Por ndoshta, do më thënë, ma pak. Të sjellim ne një shembull. Prej shokve tjerë të rëndon të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që nuk është dallu, për shembull me diçka ai. Çfarë besimi dhe çfarë sigurisie ka pas ai? Se Allahu fuqiplot, njeriu i jep sigurisi të madhe kur ai i frikohet dhe ka drojnë dhe Allahut fuqiplot. Sigurisi ka. Prandaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith ittaqi firasat al-mu'min fa innahu yara bi nuri imani au kama qal. Ke kujdes prej sigurisë së besimtarit. Larkpamësisë, domethënë, të besimtarit, sepse besimtari sheh me dritën e besimit. Me dritën e besimit. Ja, thashtë të sjellim një shembull me një sahabi të rëndomt që nuk dallohet me diçka, por edhe ata janë munduar që ta ndjekin rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet se në kohën e Ebu Bekrit, kur ka qenë Ebu Bekri khalifa, në atë ko, muslimant kanë luftua me persiant. Edhe ka një luft që e quajnë atë luftën dhatus selasil. Lufta e zinxhirave. Lufta e zinxhirave. E prangave, si me tha. Pse? Se armiku është detiru në atë ko
ti lidh ushtarët e vet, armiku, ti lidh ushtarët e vet. Pse? Se kur i kanë pa shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çfarë vendosshmëri i kanë pas ata në luftë, çfarë flijimi për Allah, ata kanë ikur. Edhe ai komandant i tyre i ka lidh, para mendoni, kjo është fakt historik. E në një luftë për luftrave të tilla, thot Khalid bin Walid ka qenë komandant. Për Khalid bin Walidin kemi ndëgju të gjithë, se me të vërtet tepër i sukses që më ka qenë. Edhe një marshal për i marshalave Gjerman, nuk më kujtohet emri i ti, thot se e hulumton edhe e analizon Khalidin, po, në aspektin ushtarak. Thot, ai është profesori i shpejtësis në luft. Profesor i shpejtësis në luft. E, në një luft për luftrave, Khalid bin Walidi e sheh se ka nevoj për ushtar. Edhe i dërgon letër halifes, baskuririt normal, i dërgon një letër, thot, Bismillahirrahmanirrahim, prej Khalid bin Walidit, dërguar Ebu Bekrit, halifës e muslimanve, ne kemi nevoj për ushtar, se armiku është tepër i përgatitur. I shkon letra Ebu Bekrit, edhe Ebu Bekri matë si qëllësin e besimit, thot, muslimani asë njëherë nuk duhet të frigohet kur është në rrugë të Allahut, kur e ndjek rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, asë se si nuk mund të frigohet edhe nuk katët edhe nuk frigohet. Se e përmendëm njëherë se Allahu Gjeleshanuhu bën përjashtime atëherë. Jo se muslimani duhet t'i presa ato, por muslimani e ka synimin të shahadit, të shahid lëku, në më thanë që të bere shahid. Andërsa Allahu Gjeleshanuhu mes atyre bën edhe përjashtime të ligjeve. Thot, del Ebu Bekri prej zyrës, apo prej vendit që ka qëndru atë, edhe shiqon. Kur e shef njërin me duke ecur. Edhe i thot ati, o mikda, kanë quajt Kaqa. O ti Kaqa, eja kënde. Edhaj, më njëherë vin. Thot, ti duhet të shkojsh në front edhe t'ja dërgojsh komandantit të muslimanve këtë letër. Kaqau e merë letrën edhe nuk i thot ka da të shkoj pakës për shemëll të shpia, apo abe nuk e kom rendin unë e të shkoj, a e zgjede dhe një tjetër se kom probleme këtë qatë, jo. Kaqaj ma të mjetin e vetë që e ka pas niset. E merë letrën edhe niset. Khalid bin Walidi ai vetëm pret atje. Pret ushtrin që do t'i vijë. Edhe kur duke prit e sheh prej së largu se një person vjen. E thot vjen ai pari se çdo herë para ushtrisë ka një domethën lajmtar përpara. Edhe ai duke u afru, duke afru e shef se vetëm një njeri është. Vërtetohet se vetëm një njeri është. A dhe i drejtohet, i prezentohet, ka kaj, thot, unë jam i dërgum prej
halifa se muslimon vetë të hapë këtë letër. Kur e hapën letërën, Khalid bin Walidi, çka shkruan? Thot, prej Ebu Bekrit, halifës e muslimonve drejtuar Khalid bin Walidit, unë të tregoj se me një ushtri që gjendet ka akai, a ju ushtri nuk mund të humbë. Kështu i thot. Në këtë mënyrë. Edhe e përfundon letrën. Këtë përgjigje e çon. Në më thonë, ushtria qonë një ushtar. Një ushtar. Në re. Qëka ndodhen? Kakaj, si që tham, është dalu ma atë se ka pas si qëllësi, adhe ka pa me dritën e besimit. Armiku, në anën tjetër, bën një përgatitje apo një kurth. Të gjithë ushtarët e muslimanve jenë përqëndru në anën tjetër edhe presën komandën kur dhe të filloje lufta për leshja. Ndërsa ka kau, ai është da veç dikund edhe vetëm shiqon. Analizon. Vetëm analizone. Sigur, kakaj e heton se komandanti i armikut a i donë të bëje një intrig, një kurs. A dhe i vetëm i veshgon. Aq besimin e fort e ka pas, aq dritat e fort e i ka pas, aq veshët e fuqishme i ka pas, sa që ka pas mundësi që gati ta dëgjoj se çka flet ai atje. Edhe çfarë kurthi është duke përgatit. Para mendoni. Kjo nuk ka të bëjë me atë që ne i na mësuam, domethënë. Me atë se ne spjegojmë. A di? Por kjo ka të bëjë me diçka tjetër, me dritën, me atë që thash, muslimani shef me dritën e besimit. Edhe kakau i heton ato. Pra, komandanti i armikut, çka bën? Ai bën një kurth, thot se i merr disa ushtar. Thot, unë do të kërkoj prej Khalid bin Walidit di luftim. Di luftim. Pra, jo të fillojmë me përleshje, kështu do të thonë krejt ushtria më njëherë, po me di luftim. Komandant me komandant. Ai që humbën, ai dështon, dorëzohet. Në rregull. Por, thot ju, kur do ta shihni se unë e filan djestin do ta bëj, ushtarët vetë, disa ushtari cakton. Ju atëherë, thot, në shpejtësi, në drejtim të Ebu Bekrit, do të shkoni, në drejtim të Khalid bin Walidit do të shkoni edhe do të sulmoni komandantin e muslimonve Khalid bin Walidit. Edhe, por, ka kaj si kur e ka kuptu këtë loj. Apo këtë kurth. Edhe, kërkon komandanti i armikut që të dilet në diluftim. Khalid bin Walidi thot më njëherë. Del Khalid bin Walidi. Aje ka pas gjestin e caktuar kur ta bëj, që ata ta sulmojnë. Ja 4-5 ushtar ta sulmojnë Khalid bin Walidin. Edhe kështu që të dorëzohat ushtria muslimane. Por, çka ndodhi? Ndodhi ajo që tha Ebu Bekri. Në një ushtri që gjendet ka kaj, e pa mundur është të humbë ajo ushtria. Ka kaj vetëm e prit të atë gjestë më, se e kishë kuptu. Sigur me qenë me ato atje. Sigur të kishë pas mjete për shpionim.
a e ka pas. Por ato kanë qenë, domethënë, ai mjet ka qenë besimi i tij. Vigjelenca e besimit, sigurësia e besimit të tij, e dlir, e pastër. Dhe ai kur e bën gjestin e caktuar, ushtarët e tij më njëherë mundohen nisin ta sulmojnë. Ata e ndet për më mbri, ka ka i para tyre mbrejnë atje edhe sulmanat komandantin. E ndet për më mbri, ashtë i shpejt që ka qenë. Edhe ashtë i përgatitur dhe i sigur se çka ta të ndodhë. E kuptoni? Edhe më njëherë me vdekjen e komandantit të tyre, dorëzohet ushtria, edhe pa asë një ushtarë, pa asë një dëshmor apo shahid muslimant fitojnë në këtë luftë. Pra, kur besimtarët e ndjekin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe e kanë si shembull model të jetës së tyre Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ata i prinë e mbara dhe fitorja dhe janë të lumtur si në këtë botë edhe në botën e ardhshme. Tash që mos e zgjatim, ne do të mjaftohena me kaq, po përndryshe kemi domethënë shembuj të tilla edhe pas shokëve të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, por atë që desha të them është se ndjekja e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam është fitimi apo fitorja e muslimanëve si në këtë botë edhe në botën e ardhshme. Walhamdulillahi rabbil alamin.